duke qenë se merresh me muzikë, prodhon muzikë, bën muzikë, luan muzikë, le të themi e njeh pak tregun muzikor edhe në Shqipëri edhe artistët. Ndjenin tënde, atë rezulton që kemi dhe artistë shqiptarë që janë shumë të dhënë pas klipeve të tilla që nxisin, promovojnë dhunën, krimin, edhe fenomene të ngjashme. Unë nuk di sa po më vjen ndërmend tani. Vetëm duke bërë shpirtin Gangsta Love me Çiljetën dhe Noizën. E bëj shumë romantike situatën. Ajo është e butë situatën. Po pra, romantike komplet. Po është e keqe. A vlen një soj? Po prit më ty se të ka ardhur radha. Vik. Po rëndomt në tregun. Alo, dëgjohem? Po, dëgjohesh. Alo, okay. Po, të dëgjohesh. Dëgjohesh, po varet gocat të dëgjojnë apo jo. Rëndom në tregun shqiptar, dihet që neve mundohemi të marrim edhe të bëhemi stereotipa më të shumtuar të trendeve perëndimore. Kështu që neve ato që kopjojmë keq, kështu që nuk është që jam shumë në brëndësi ose që i kam ndjekur këto gjëra se mundohem të evitoj gjëra të tilla. Qoftë edhe kontaktin. Absolutisht qoftë edhe kontaktin, unë nuk dua të bëj me njerëz ose nuk dua të merrem me njerëz që kanë në parim ose në mendje këtë gjë, ose të mbi një artist që thotë du të bëj një këngë me kallash me gjona. Nuk është për mua. Po nuk është për ty, por ekziston si fenomen, dikon. Absolutisht. Ndiqet nga të vegjlit, ndiqet nga fëmijët, ndiqet nga të rinjt, ata mundohen të imitojnë, të gjejnë tek këto artet të çuditshme edhe mesazhet, edhe stilin e jetës që më te mund të duan, edhe është një ndikim i paevitueshëm në një farë mënyrë. Absolutisht, është shumë i rrezikshëm për mendimin tim.